Përshëndetje do Albana Radio. Siç e shikoni jemi në fundin e yjeve dhe jo më kot sepse After Party I Big Brother VIP Albania edicionit të parë ka mbërritur. Jemi në fund të një spektakli gjigant ku përmbyllja duhet të bëhet patjetër me një festë madhështore, me njerëz madhështor, të cilët vërtetuan dhe një herë që nuk janë vetëm artistë në shpirt, por janë njerëz të thjeshtë si të gjithë ne që I pamë u dashuruam me zemër me ta, potencialin e tyre, dëshirën e mirë për të përcjellë emocionet më dha tek zemrat e shqiptarëve. Një festë e cila mbledh së bashku yjet, të cilët për 4 muaj rresht na bën çdo ditë të flinim, të hanim, të pinim, të jetonim me ta. Një festë e cila përmbyll një sër emocionesh të mëdha dhe sonte është nata ku duhet të festohet, sepse fitoria nuk ishte vetëm një, fitoria ishte e të gjithëve, të gjithë atyre të cilët u bën njësh me ta. Fitoria është e të gjithë atyre të cilët fituan shumë famë, një audiencë e gjerë, emocione të jashtëzakonshme dhe Top Albana Radio ka qëndruar me ju dhe me ta në çdo moment për t'ju treguar çdo gjë rreth emocioneve të jashtëzakonshme që janë përjetuar gjatë kësaj periudhe. Turi jonë I vogël dhe shumë I këndshëm këtë mbrëmje për gjatë këtij ambienti ka konsistuar jo vetëm në këta personazh publik, por në ndjesitë e mëdha të tyre dhe aq më tepër tani pas përfundimit të kësaj eksperiencë. Le të shkojmë dhe të shohim se çfarë ka ndodhur, se si janë ata në këtë moment, se si ndjehen pas kësaj famë të jashtëzakonshme dhe çfarë kanë për ta thënë për këtë eksperiencë, e cila ju është gdendur thellë në zemër e memorie. Top Albana Radio, love for you.